Njëri, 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 njëri duhet. Ja, ja, se kam Jo se ditëlindje, A se ka ditëlindje, ka ditëlindje, ka ditëlindje. Si e? Ta shikojmë një herë pak nëse i ke të 10 partnerë që deleguarin ndjek TikTok dhe Instagram, i deleguari, faqja e parë këtu. Ja 2 sekonda, 2 sekonda, okay, ne na keni, uroj që të kesh edhe 10 partnerët tanë. Jo, Instagram ke? Mhm. Ta shikojmë pak në Instagram? Ja, 2 sekonda, të mbarojmë pak me zonjën. Okej, ne na keni por 10 partnerët tanë? Jo, kjo është sfida, domethënë duhet të kesh të 10 partnerët tanë. Por unë do jap një byzylyk me që je se je, se unë ty duar bosh nuk do të lë. Shumë faleminderit. Kjo është e juaja, faleminderit shumë. A njëri të shikojmë, ore, njëri, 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 njëri duhet. Ja, ja, se kam Jo se ditëlindje, A se ka ditëlindje, ka ditëlindje, ka ditëlindje. Ja, fix. I ka nerë, mos prek me Okej, dorë. prit tash. Prit shive aty, prit. Shkojmë pak, Prit opa, hap këtu. kujdes me fjalorin se do dalin video kjo. Po na fal. I deleguari. Okej. Të 10 partnerët e ndjek, e tregojmë për kamerën, lutem. Ai se djali ka ditëlindjen. Që ta shumojmë lumturinë. Ke Instagram? Ta shikojmë A, në e, se Instagram? kam Instagram. Jo, okej. Kjo është për ty. Gëzuar ditëlindjen. Faleminderit shumë. Kalofsh mirë. Pafshi. Ciao.